Mbeti nga kuzhina Nirit, sot kam vendu së përgadit për iftar, kismet një krilon me duqa, përbër se që na nevojitën janë, për brumin një liter me qumsht, një vez, një luk të mesme me peciv për ndryshe plur për pjekje, një luk të gjelas ju plot me krip, si dhe mil. Milin nuk e moti, e shef një pra gjatë përgaditjes, për me vun, gjys gotë të qajt, pra 100 ml vaj e nxena, në një gjezve ose një tigan vogël, një lug të qajt me krip, 100 gram me ajk ose hupla të hull dhe 200 gram me shmand për harqin. Këta janë përgarësi që na nevojitën për përgaditjen e krilonës. Bismillah, fillojna pra me përgaditjen. Morim një in të thell, edhe një vez, mandej, pecive, kripën, një liter me qumsht. Morëm tjelin e dores edhe të vina gjithë për darësit se doshme. Tashte, shtojna mille, kapa, kapa. Deri sa të përgaditim brumin, tashe morim tepsin, ku e vë hedhem vaj. E lyna tepsin, në gjitha andë, mandej e fusim në furën e nxerë në 220 gradë që të nxerët pra vaj. Tepsin e kemi furën furë që të nxerët vaj, vazhdojnë pra me brumin. Brumi duket kështo. E shepne, nuk e bojna brumin e trosh, e përzina mje metal që mos je asë një kukër nga mille. Shikone për kështo. Që qkopet prej lugës. Ju shumë i trosh me qenë pra brumi. Me thonë pak me trosh, si kurse revaniku përgatitim. Si është nxehur voj në tepsi, tash e morim brumin dhe qisim. Tepsin, ku është nxehur pra voj. Krelonën e fusim furë, pra me pjek temperatur 220 gradë. Pa pjeket krelonën, tash të përgatitim harqin. Pra 200 gram e shmand, qesim në një pjat, 200 gram me shmand, kime qitë në pjat, 100 gram me hupla ose shlaksane, një lukte qavet me krip, e përzina për versit, edhe e lejmë pra harqin hazër. Krilonën e kemi hek prej furrës, e kemi pjek pra në temperatur 220 gradë për 25 minuta. Ashtë një gjizve, qesim gjus gotët qajt me vaj, e lëshujna edhe plushim pra që të nxehet vaj, mirë,
Në hëmën tjetër tash e shprishim të nxehtë krilomën. Dalë shumë e mirë, me të vërtet ja vlen ta provoni. Edhe korja për funi bëhet shumë e mirë, pra unë ja shprishi krejt korën për funi e për mi e krejt, dikush ja len, unë e shprishi krejt. Ta shkrejt si pas qefit. Edhe vaj është nxehur, tash ja qesim krilonës për mi. Pra gjys gote të çajit, pra 50 ml. Vaj të nxehtë. Tash ti e morim horqin, edhe ja qesim për mi. Edhe për 10 ose 15 minuta e fusim të psin brenda, prap në furë. Krelonën e kemi ikë prej furës, e kemi lënë prap për 10 minuta. E shifni, alo është nxit, me të vërtet ja vlen ta provoni. Një krilon shumë e shishme bëhet. Nëse provoni, ju lumshin duart, ju bëft mirë, Allah na pranoft agjerimin, Allah na pranoft lutjet tona. Ju vi përshëndes për zemërsisht, faleminderit për përkrahen që ma dhani, faleminderit për komentet e bukura. Deri në recetën e radhës nga kuzhina Nerit ju them, miru pofshim.